Ja për na kujna ne, fukara që është. I nderum, jemi në shesh edhe kush do që ndalet kuponin e merr. Si je, a e mirë? Mirë vallah. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Jam prej fshatit Komogllav. Komogllav. Ha, ma Allah. A shikohet emisioni 05 në Komogllav? Nuk dyshoj, po po të pys. Vallah, s'pe di që ta i kqyri plot, po. Po, okej. Në rregull. Pse më që të më jeni? Hiç, jo s'po të mundoj. Pse je sot në Ferizaj, apo më tregon? Ha? Pse ke dalë sot në Ferizaj? Kemi dalë që me qetësu që me s'përqef me po, me ka përsyti. A ki me shku në ndonjë market me ble diçka? Po jo. Ja, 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 po, Jo, nuk e bo plan. E se unë jam për jashtë. Jashtë je? Po. Në rregull, pavarësisht kësaj që s'ke dalë sot me ble kurgjë, emisioni 05 dhe Bas Market t'i dhuron 25 euro, mundesh me shku me marrë çka do në cilën do pikë të Basit. Mbaje kuponin për kamerën, kështu, edhe me këtë kupon, merr çka do 25 euro nga emisioni 05. Ja për na kujna ne, fukara që është. I nderum, jemi në shesh edhe kush do që ndalet, kuponin e merr. Ti u ndale, të përshëndes. Ju faleminderit shumë. Respekt, uroj shëndetin.